Kryeministri i Rama ka mbritur në Bruxell, ku është pritur nga presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel. Krerët e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe liderët e Bashkimit Evropian kanë zhvilluar një takim jo formal në Bruxell, në fokus të së cilit është perspektiva e zjerimit të Unionit. Ky takim është thirrur nga presidenti i Këshillit Evropian dhe organizohet pasi Komisioni Evropian ka propozuar një metodologji të re për zjerimin e Unionit, i cili mendohet se plotson pritshmërinë e të gjitha vendeve anëtare, veçanërisht atyre skeptike mes tyre dhe Franca. Ndërkohë që të hënën në 17 shkurt, 5 vendet Bosnjë-Hercegovina, Kosova, Mali i Zi, Maqedonia e Veriut dhe Serbia do t'i bashkohen konferencës së donatorëve, ku pritet të mblidhet një shumë e caktuar kontributesh nga e gjithë bota për të përballuar faturën e rindërtimit të dëmeve nga tërmeti në vendin tonë. Kërkesa e qeverisë shqiptare është në vlerën 1 miliard euro. Në konferencë pritet që të marrin pjesë mbi 100 shtete. Jemi të interesuar të shohim dhe të diskutojmë metodologjinë e re, e cila shpresoj që do të rezultojë si një platformë mirë kuptimi brenda shteteve anëtare. Po kështu, për ne Shqiprinë, nesër është dita e madhe, sepse kemi konferencën e donatorëve për përballimin e situatës pas tërmetit dhe shpresoj se shumë shpejt do të gjejmë mjaftueshëm solidaritetin dhe mbështetjen për të ecur përpara, ka theksuar kryeministri Rama. Ndërsa presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në përfundim të takimit jo zyrtar ka theksuar se integrimi i Ballkanit Perëndimor është një prioritet. Për von der Leyen, metodologjia e re i hap rrugë Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për të nisur negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian, mundësisht përpara samitit të Zagrebit. Pas rishikimit, kjo metodologji duhet të krijojë dhe rifitojë besimin tek procesi, sepse përshpejton status quo në reformave dhe nga ana tjetër krijon perspektivë të besueshme për Ballkanin Perëndimor që t'i bashkohen në të ardhmen në Bashkimin Evropian. Nesër do të mbahet konferenca e donatorëve për Shqipërinë me qëllim që të ngrem fonde për rindërtimin pas tërmetit të rënd që ka goditur Shqipërinë, ka theksuar Ursula von der Leyen.